Fiesta Just, sono lì nel top 3. Fiesta 3, col song è live, ritrasmettimi nesano ogni momento. Le clan dove passa nesano, bandite. Le clan Kosova, meno nello studio, tasmo tradito. Con The Eagle, P.I.U. e Preferua, Energia e Xuogita. Meno nello studio, Mictanto, Tegut. Tegut. Euromax. Orsay. Brunes. Ale Meyer Dani. Mene në studio, sa po kam rritur amik Dogler. Deputeti Partidit Socialiste, i shkretari parlamentit. Dhe ndërkoj jam akoma me Liliana Kondakçi, ikona e muzikës letë shqiptare, që do një dhe pak me mua në studio. Ledjo, ky është momenti, që unë me Liliana të bëj dhe një tjetër gjiro, Sarave, Nemi Kres! Ej, oferta fantastike të emigresit nga mobiljet hidrosanitare të plakat dhe deri në 50% skonto. Dhom gjumi 499 euro të emigresit. Faqe muri 99 euro. Dhom gjumi fëmijësh 240 euro. Plaka për vetëm 4 euro, për blerje mbi 200 euro. Emigresi ofron çeqe me dhurata pa fund. Të oferta i gjeni të gjitha dyqanet e emigresit në Shkodër, Lezhë, Pogradec, Korçë, Sarandë, Fier, Vlorë. Nxitoni. Skontot janë deri në 50% te emigresi. Bravo emigresi. With every smile comes my reality. Zoja zotrin, të gjithë ju që mbrini këto moment, ky është emisioni imi 366 zonë lirë. Kam qenë në studio nga fillimi i këtij emisioni në orën 9 të darkës, si çdo të premte me Liliana Kondakçi, kjo ikonë e muzikës lesh shqiptare. E cila do vazhdoj të rrive pak me mua, se ende s'kemi mbaruar, por deri atëre, që unë do rifilloj me Lilianën, kam në studion Amik Dokler, deputet i Partisë Socialiste, i cili sot në faks më vjen si politikan, as si deputet më vjen si shkrimtar, si poet, si dramaturg, i cili ka hedhur në treg, e ka hedhur në treg. Në fakt, regjizori korçar Dimitër Orgocka ka hedhur në treg, kishte hedhur vetëm pak ditë më parë në treg, veprën e Amikut me titullin Shën Maria e Beratit. Një tekst në fakt i cili u sulmua në ditën e 5 të shfaqjes tij në teatrin e Korçës nga kisha ortodokse e Korçës, nga mitropolia e Korçës. Në fakt bëhet fjalë, unë do të them dy fjalë, pastaj do lë të flasin amikun të kuptojmë diçka më shumë. Drama Shën Maria e Beratit, e cila çeli sezonin dimror në këtë teatr, pra në teatrin Andor Zagop Çajupi në Korçë, është ndërprerë për shkak të protestës së komunitetit ortodoks, të cilën e kanë cilësuar dramën blasfemi. Kjo dramë u luajt, thot Mitropolia në deklaratën në saj zyrtare, kjo dramë, citoj, u luajt me patrupsin më të madhe në nivele artistike mediokre për para qytetarve të Korçës, me një skenar bazuar tërësisht me gënjeshtra historike të tipit PPSH, thyet në këtë deklarat. Por në fakt, ç'është kjo histori që ka provokuar kaq fort ortodokse të Korçës? Shën Maria e Beratit, në fakt është histori e thjeshtë, histori e një piktori, piktori i katedrales së madhe të Durrësit, që ka bërë një ikon me Kostandini duke u ngritur nga vari për të mbajtur besën që i dha motrës Doruntinës. Për këtë arsye, dëgjoni me vëmendje, ai surgjinoset në një kishë të vogël të Beratit bashkë me veprën e tij. Në një kohë me të vjen në kishë dhe i dërguar nga Stambolli Kozmaj për ta kontrolluar punën që ai do të bëj, që të mos blasfemojë si në rastin e Kostandinit ose përndryshe për ta dënuar përfundimisht. Piktori fillon të pikturojë Shën Marinë me Krishtin në kratë të djathtë. Gjatë punës ai gjen ngrohtësinë dhe mbështetjen e murgut plak dhe patriot Todri, që shërben në atë kishë që prej 70 vjetësh. Një edhe me një vajzë të re, Marian, e cila i mban shandanat për t'i bërë dritë gjatë pikturimit. Në portretin e Shën Maris, piktori vëti parat e vajzës, dhe kjo gjë konsiderohet blasfemi nga Kozmaj, dhe për të goditur piktorin thur intrigën dhe shpifjen se gjoja ai ka bërë dashuri me murgeshën e re. Bashkë me ndimsen e tij, përdhunisht i bëjnë testin e virgjërisë për të akuzuar piktorin, por Maria rezulton e virgjër. Për të mbuluar të magabritet dhe për të mbajtur në këmbë akuzën kundër piktorit, vendosin ta zhdukin Marin me syrgjin ose me vrasje. Piktori e kupton gjithë intrigën, vrapon për të shpëtuar Marin dhe duke mbrojtur atë, plagoset rënë nga vrasësi i paguar. Ndërkohë, murgesha Terez, shoqe e Marisë, duke e njohur gjithë të vërtetën e shpifjes dhe të intrigës, ia tregon murgut plak dhe ai i përzë dy intrigantët nga kisha e tij. Kjo është pak fjalë fabula. Ndërkohë,
kisha shkruan deklaratën e saj, e cila provokoi dhe ndërprerjen e papritur të shfaqjes në Korçë. Shkruan, dua t'i kujtoj zoti Dokle që të mos hyje dhe provokoi ortodoks te këtij vendi me mashtrime diabolike. Patriarkana shkruan në Mitropolia e Korçës, Patriarkana ekumenike është institucioni më i lartë i kishës ortodokse dhe nuk mundet të përgojoset nga një lloj dokle, ka qenë të egër në amik për ty. Ndërsa sa për shën më Kozmajin, sakt se do të sqaroj diçka. Ndërsa sa për shën Kozmajin është një nga figurat më të larta të nderuara në këto treva dhe në gjithë ortodoksët, por jo vetëm. Kështu ka vijuar pra deklarata e komunitetit ortodoks. Madje edhe At Ilia Kotnani, namik, përfaqësuesi i Mitropolisë së Korçës, thotë: "Kjo është një dramë denigruese dhe fyese, sepse denigrimi i klerikëve të nderuar ortodoks është denigrim për gjithë komunitetin. Komunitetet fetare në Shqipëri kanë vuajtur mbi shpinën e tyre etj etj etj, vazhdon, ha? Dimitër Orgocka është regjizor. Namik, si do i përgjigjesh sot të kishës e cila uftua për të qenë në këtë emision e pranishme me i përfaqësues, por nuk pranoi, nuk preferoi që të vinte, nuk donte të ishte në këtë debat?" Po mirë kanë bërë që s'kan ardhur, po sepse ka shumë spekulime në këtë dhe prej spekulimeve keni rënë edhe ju Çani. Pse? Sepse ato çfarë ju lexuat në fillim nuk janë qendrimi zyrtar i Mitropolisë. Qendrimi zyrtar i Mitropolisë është mbajtur nga At Ilia. Ndërsa ato janë të botuara në Facebook. Ah, dakord. Absolutisht dhe nuk. Se kjo edhe në media është interpretuar si. Pra, në media është interpretuar gabim dhe nuk janë qendrime të Mitropolisë, po janë qendrime të një grupi ortodoksesh. Po që kanë lidhje me kishën. Që kanë lidhje me kishën, që sipas shtypit janë rreth 10 vet, dhe të gjitha ato që thon ata janë mendimet e tyre. Ndërkohë që qendrimi zyrtar i Mitropolisë është ai i At Ilias. Është pak më i kujdesshëm. Është shumë më i kujdesshëm. Po prapë është kundër jush. Mirë, s'ka problem. Un jam shumë i hapur me gjithçka dhe çfarëdo që të thonë njerëzit i respektoj. Ju keni thënë në media, drama ime me Shën Maria Berati, thonë ju në amik, nuk është një traktat fetar, por një krijim mirësit artistik. Bravo. Pra, së pari njëherë dua të them për gjitha ato çfarë ju cituat, duhet të ndajmë çfarë është e një grupi individësh dhe çfarë është zyrtar. E qartë, kjo, ajo çfarë është, jo dua ta bëj të qartë më saktësisht. Ajo çfarë është zyrtare është krejt ndryshe, një qendrim shumë i kujdesshëm, shumë them më afër realitetit. Megjithatë, edhe ndaj atij un kam kontestimet. Por ama mos haro që un megjithse mendoj ndryshe nga ata, i respektoj, sepse në fund fundit edhe ata shprehin mendimet e tyre, kanë parë dramën apo nuk e kanë parë, e kanë lexuar apo nuk e kanë lexuar, a nuk e kanë lexuar, nuk e di këtë gjë. Drama është shfaqur disa ditë me radhë, ka patur sukses. 5 ditë, 5 në 3 duket. Un e kam parë vetëm natën e parë sepse autori shikon gjithmonë premierën dhe është për mendimin tim një dramë e cila nuk ka të bëjë aspak me asnjë ngjarje historike, as kishtare, as historike, me asnjë personalitet apo personazh historik, po është një krim i mirëfillt artistik. Është një dramë, siç kam shkruar në këtë vëllim Dënimi i dytë i Homerit, 3 drama, në vëllimin tjetër që është botuar në vitin 2010, në vëllimin tjetër Shën Maria e Beratit janë 4 drama, është botuar në vitin 2012, dhe vetë drama për cilin po flasim, Shën Maria e Beratit, është shkruar për para 3-4 vjetësh. Namik, urdhëro, para se të më jepni një reagimin tuaj për të kuptuar, a kanë drejt ortodoksë të fyen apo jo nga ky tekst, jam kurioz ta di. Pse e vunë në Korçë Shën Marinë e Beratit, për desa është e Beratit, pse vunë Beratit? Sepse Berati s'ka teatr. A, është prish teatrin Beratit? Jo, teatri s'ka pas teatr profesionist Berati, ka pas estradë. A, ju thoni që nuk ka aktor? Ju, por nuk ka teatr, nuk funksionon teatr. Janë vetëm disa qytete që kanë teatr profesionist. Ju keni thënë që s'ka aktor? Po s'ka teatr. Jo, teatr ka teatr. Po nuk ka. Kam që nuk të teatri Beratit. Po ta, është sala, po nuk ka teatr si institucion. Nuk ka teatr, nuk ka regjizor për teatr. A, dakord. Ka estradë, etjera, etjera. Pse vunë Tiranë këtë shfaqje? Me gjë bëri ka i bëri. Po ja u them arsyen. Jo, nuk është problemi i bujës, unë nuk e kam nxjerrë për të bërë zhurmë. Jo, nuk e kam nxjerrë këtë si mall në tek për të shitur, as si kjo reklama që bëni ju. Kjo është një vepër artistike për cilën unë nuk bëj tregti. Vepër artistike, një mund të ketë sukses, një mund mos ketë sukses. Unë jam dakord me ju. Tani të vite pyetja. Ju keni bërë falas apo jo? Jo, më falni një minutë. Jeni paguar si autor? Jo, s'ka marr as 100 darkë. Po pse e bëni për çef? Unë shkruaj për çef.
Shkruaj se nuk mund të ripashkruar, ka thënë një shkrimtar. Dhe ju s'keni marrë asnjë lek për këtë që po vjen. Jo akoma. E po akoma, do më do mirëni. Po nuk e di se ç'do bëhet më tej. Po ju do t'i pranoni pra. Po çrëndsi ka parat, nuk çani un nuk po, ka, që më the, nuk kam ardhur për të folur për parat dhe për këtë reklamën tënde. Kam ardhur për të folur për një vepër artistike. Po produkti është dhe vepra artistike nuk është mall që shitet në tag. Vepra artistike është që i drejtohet shpirtit të njerëzve. Na mik se ma thënë dy herë tani dhe këtu s'lejoj vëlla, në tag është bookstore që është një super librari. Që është e papar dhe shitet dhe shitet në super libra. Në qoftë se ju doni ta bleni në tag shitet edhe libri im. E pa atëre? E pra në rregull. E po ç'më thua pastaj? Por ama drama nuk është mall çani. Po kush tha që është mall? Është mall letrar, artistik. Jo, nuk është mall. Edhe të vazhdojmë të bëjmë fjala mall. Po më po jo mua, po çdo shkrimtar. E na mik, atë bëj një batutë. Çdo shkrim, jo mos bëj fare batutë se po. Si ka mundësi që ju socialistët vazhdoni të jeni në përgjithësi antikapitalizmit, është e pamundurë. Antitregut, jeni antitreg. E ke shumë gabim. Po pse keni frikë nga fjala mall, na mik? Ne nuk kemi as pak frikë nga fjala mall, çani, por duhet të para se të diskutojmë, ka thënë një i lasht, duhet të merremi vesh për termat. Prit, jo. Dhe çfarë është arti dhe çfarë është malli? Natyrisht malli ka rëndësinë e tij, kapitali ka rëndësinë e tij të jashtëzakonshme. Po pra, është një paranteze gabuar. Jo, më falni minutë. Mos u fut në këtë, mos u fut në fushën time. Po publiku, ndërkohë që arti nuk është, ja ku kam edhe Lilianën, arti nuk është mall. Arti është art. O na mi bë ke gabim pra. Publiku në Korçë erdhi pa shfaqjen me tekstin tënd. Ka paguar biletën amik apo jo tani? Mos më. O na mi të lutem tani. Mi mirë. Tani të mos lasu kopa publiku. Lutu, po si e në kish për të lutur. Tani të vazhdojmë. Të vazhdojmë tani. Ta presim biletat është mall. Pik. Ti vazhdo me tënden, un kam timen. A në qoftë se un nuk e quaj mall. Në qoftë se e bën fala, shfaqen dakord. Ora nuk e quaj mall. Në momentin që blidhet që shitet bileta është mall ndami. Ka mundësi të po jepa, a do bëjmë bisedë bashkë, a do bëjmë bisedë? Bisedën bëj, po bëj seriozisht. Qoftë po jepa tani se na dëgjon njerëzit. Un jam serioz shumë, a shoftë serioz. Jo, nuk po të shikoj që. Un vetëm në një shfaqje pres biletën amik. Po pritet biletën. Do të pritet biletën. Mirë. Nga ajo biletë paguhet. Dhe regjisori dhe aktorët dhe autori i tekstit. Mirë, okay. Pra, gjithsesi ti ke këtë mendim, un kam mendimin e atyre që e vlerëson publiku, e vlerëson publiku. E vlerëson publiku. Kalojmë. Arti vërtet është tani ortodoksë, kanë drejtë të fyen amik. Por arti nuk është mall. Arti është prodhim artistik. Është krijimtari, është shpirt, është gjithçka. Filozofi. Sigurisht. Tani, pra për ta nënvizu edhe një herë. Dallimin midis atësaj deklaratës parë që nuk është e mitropolisë, dhe dallimin midis asaj deklaratës së dytë. Bukuri. Tani unë ju thash edhe 15:05, një vepër. Po shumë mirë, aq më. Dhe pastaj mos harxho ika. Mos harxho kohën kot atëherë. Po pra që të më dalë. Jo, mos harxho kohën kot. Çfarë ortodoksë që u fillë. Të lutem shumë. Ja pra. Futemi në temë. Ka mundësi të më lesh ti e bëre pyetjen, të mbaroj përgjigjen pastaj, po ti mos jesh i qartë, bëj pyetjen tjetër. Ka mallë kohë. Mos kimë rak. Atë kohë që ta ha unë ta jap prap. Por ti mos më hakon tim. Dhe pra i dashur Çani, miku im i vjetër, drama, si që spjegove shumë qartë, dhe faleminderit që e bërë këtë shpjegim, ashtu, nuk ka absolutisht të bëj me asgjë konkrete, me asnjë proces historik, apo personazh historik. Pra është një krim i mirëfillt artistik, dhe natyrisht në një krim të mirëfillt artistik ka personazhe pozitiv, negativ e tjerë e tjerë. Sepse një drama apo një roman apo një tregim apo një novel nuk është ishulli i të famshme, ai La Isola dei Famosi, ku të gjithë përpiqen të tregojnë sa më të mirë. Në një vepër artistike gjërat do dalin siç janë, siç i mendon autori, zhvillimi i personazhit. Dhe sigurisht zoti që është kështu se ndoshta pastaj do ishim. Pra, shumë bukur. Atëherë këtu në këtë dram ka, meqense ngjarja zhvillohet në një kish, të gjithë përveç piktorit, edhe piktori është ikonograf, të gjithë tjerët janë murgj. Dhe aty janë tre murgj që janë personazhe pozitive. Dhe janë edhe dy që janë negativ. Dhe natyrisht unë nuk mund t'i bëj të gjithë pozitiv, sepse nuk do të ketë dramë pastaj. Dhe për më tepër që jeta e ka një gjë të tillë, sepse edhe ëngjëlli në një moment caktuar u bë djallë. Po patjetër. Dhe nga kjo pikpamje ndoshta, ata kanë dashur t'i kenë të gjithë personazhe pozitiv. Mendimi i tyre, unë të thash, nuk jam në një mendje me ta, por respektoj mendimin e gjithkujt që nuk është në një mendje me mua. Sigurisht. Dhe ndoshta nga kjo janë nisur dhe mund jenë u ka shkaktuar. Pra ata nuk kuptojnë se pse
sepse ata mendojnë që ti ke fyer Kozmajin apo jo. Trosh muhabeti. Le ta themi. Pra, eksaktësisht dhe përmendet bëhet një paralelizëm midis një personazhi që e ka emrin Kozma dhe një shenjti që është shenjt Kozmaj. Pikërisht pra. Cil, që s'kan asnjë lidhje me njëri tjetrin. Po këtë mos thuaj që ti s'e ke bërë. Jo, absolutisht. Kastin, jo, absolutisht. Nuk kanë asnjë lidhje me njëri tjetrin. Sepse madje unë edhe historinë e Kozmajit tani po e shën Kozmajit, tani po filloj ta dëgjoj se nga këto që ka ndodhur. Sepse unë këtu kam edhe një personazh që është Murgesha Terez. Mund të ngrihet njëri thotë ke bërë për Nën Terezën. Po, po, është pozitive Murgesha Terez atje. Po jo, nuk ka rëndësi kjo. Personazh pozitiv Murgesha. Falni minutë, le të jetë pozitiv, por nuk mund ta ja përqasish asaj. Pra, letërsia është letërsi, gazetaria është gazetari. Në gazetari nuk mund të shpikësh emra. Po, ambiguiteti? Jo, s'ka. Është normal që të krijohet një lloj ambiguiteti. Është tjetër gjë që mund të jetë krijuar, bëhet sqarimi konkret, shlexohet vepra, shikohet drama. Edhe ju thash atyre, hajdeni se kam amikun në studio, i thash se kishë shumë merdhë. Nëse mirë, punë e tyre kanë ardhur, s'kanë. Edhe Niko Peleshin e morën në telefon. Kryetari i bashkisë i thashë, lutem ndihmo me një nga ata të mitropolisë. Po s'ka rëndësi që çfarë bëhet. Arian nuk mund t'i jap dot urdhra atyre se ata janë pushtet vetëm. Normal është, normal. Ata ashtu e kanë gjykuar. U kujtoja se vara është nga bashkia. Ashtu e kanë gjykuar, s'kan ardhur, nuk ka rëndësi fare dhe unë nuk kam ardhur këtu i dashur Qani, po ta përsërisë edhe herë, nuk kam ardhur këtu të diskutoj mendimet e të tjerëve, sepse të thash, edhe kur nuk jam në një mendje me ata, unë i respektoj. Jam dakord, jam dakord. Dhe ky është parimi bazë besoj edhe në këtë emisionin tënd, se jo të gjithë ata që vinë këtu janë në një mendje me ty. Totalisht, me gjithë ato të respektojnë, ti respektojnë. Jam dakord me ty, totalisht. Po, po, po. Dhe tani vite pyetja jote, se s'më le të tek Thelbi, pse në Korç kjo dramë? Ma the pra se te jo ta kam thënë. Prit, ka edhe një arsye tjetër. Ka arsye. E para, se ti pyete pse se vurën në Berat, të thash që nuk ka teatër. Pastaj pyete pse jo në Tiranë dhe në Korç. Edhe ta sqaroj arsyen. Drama e parë që unë kam vënë në skenë në Korç, është vënë në skenë kur ndoshta ti Qani s'ke lindur akoma. Me siguri. S'ke lindur. Është vënë në vitin 1975. Jo, kësha lindur. Okej, okay, aq më mirë. Isha 2 dhe 5, 7 vjeç. Okej, okay, shumë mirë. Pra, dramën e parë, atëherë unë kam qenë djalë i ri sa po mbaruar shkollën, universitetin, kam shkruar një dramë dhe Dimitror Gocka, regjizor shumë i mirë, regjizori i shkëlqyer. Tani më e kam mik, po në atë kohë unë nuk e njifja. Ajo dramë ishte botuar në një revistë, atëherë botoi revista Teatri, dhe ai e kishte lexuar. Dhe më vjen më thotë dua ta vënë në skenë këtë dramë. Po mirë, i thash vere. Po tha, po kam një problem, tha me ty. Ç'a problem? Më ka thënë që ti nuk pranon të ndryshosh tekstin. Asnjë vrede. Jo, i thash unë në bashkëpunim me regjizorin, do pranoj, sepse nuk e njoh skenën, skena ka ligjet e veta, njërën e tjetrën, dhe regjizori ka ato krijimtarinë e tij. Dhe drama, kur shkruhet, është vepër e autorit. Pasi vjet në skenë, ajo nuk është më vetëm e autorit, po është edhe regjizorit, e aktorve, dhe e gjithë grupit, ansamblit i cili i jep jetë në skenë. Dhe pas kësaj drame, unë kam vënë në skenën e Korçës, e teatrit Korçës, edhe 5 drama të tjera. Edhe 5 drama të tjera dhe e 6. Kjo është e 6-a, më fal. Dhe të gjitha me Orgockën. Një të 7, po është, ju e keni sakt informacionin, sepse 7 drama kam vënë në skenë, po 6 në teatrin e Korçës dhe 1 në teatrin Migjenit. E namik, duhet thënë që je i mëshur. Jo, nuk besoj. E di pse? Nuk besoj. E di pse, se duke qenë politik, ke arritur që edhe në këtë lëmin tjetër që është arti, dakor, dramaturgjia, ti ke arritur të provokosh mua. Je thjesht ideja që ti ke quajtur Kozmat personazhin negativ atje. Jo, s'ka asnjë qëllim. Ti do të thuash se është qëllim. Absolutisht asnjë qëllim. Ne kemi mendosur se atë bëni pyetje. Çani, ti ke një laborator shumë interesant për ta mbajtur këtë emision. Dhe sot, nëse nuk gaboj, është i 366. Po. Dhe është një laborator të cilin unë dhe Liliana nuk e njohim dot, sepse është shumë enigmatik laboratori i krijuesit. Edhe kjo puna jote, si punë krijuese, ka një laborator specifik. Puna e këngëtarit, edhe këngëtari ka laboratorin e tij specifik për të dalë para se të dalë në skenë. Edhe një që shkruan drama apo tregime apo ka një laborator dhe shumë herë as vetë autorët nuk i njohin misteret e këtij laboratori. Njihet vetëm ajo gjë që... A ti thua që nga në njerë bëjnë gjëra dhe në mënyrë instiktive? Pa tjetër, se për ndryshe nuk ka artë. E kuptova. Tani, amik, a me ndonë, të lutem, ma thua e sinqerisht të gjë,
Se kam ande kohës, do më thuash se do iki? Po, do iki. Patjetër. Po tani, një sekondë mbaroj bisedën, mos ta bëj kështu tani vetë, mos ta bëj kështu. Un jam shumë korrekt, por at gongu i hapjes së dramës hapet. Kur bie për të mbyllur, mbyllet. Dakord. Me të dinamik, un pyetja ime është e thjeshtë. A mendon se mbrapa gjithë kësaj, gjithë incidenti që u krijua, ë? Namik dogle autori tekstit, ë? Teksti që merret jepet në Korçë, ë? A është vërtet interesante regjisori është ortodox, ë Dimitri? Zamira Kita është ortodoxe, drejtoresh e Korçës etj. Pa pritur mitropolia bab godet namikun. Ndëpritet shfaqja atje, gjë çuditshme kjo në sytë e mi, un shumë që i kam shumë qef kishën ortodokse, këtu habitem se kisha ndryrin deri këtu. Është pak e çuditshme ky qendrimi im, po çon si ka me datë, për tek saj, un amik jam kurioz ta di, a mos ka një prapavi politike e gjitha kjo? A di pse ta pyes? Po. Jam dëgjoj, do të hedh dritë. Vjen ky mesazh. Historia e amikut Çani është e thjeshtë. Ja ka futur një grup i vogël brenda PS-s, i cili prava. I tha miku të vet, mitropolitit Korçës, që të reagonte. Kështu namiku u doq si deputet, namiku, prit sekond, ja se shtonë, se unë këtë kësha dëgjuar, namiku doq si deputet, namiku ishte projektuar i pari në Berat, duke shmangur Erion Braçen, grupi anti-Ram, pra grupi anti-Ram, reagoj dhe të tyroj Ramën të djeg namikun. Ka të vërtet gjë apo jo këtu në këtë historie? I dashur Çani, po më bën për të qeshur, sepse... Në qeshim barë, se shumë po pra, që qeshim, pikrish, pra qeshim barë. Aji mesajë yt në celularin të, në atë ekranin e vogël, celularit të është një e vërtet, por aji që e ka shkruar, nuk përputhet gjë kundi me të vërtetën. Nuk ka lidhje, thonë jo. Cili do qoftë, prit, e di pse, sepse unë shkruaj drama, dhe nuk bëj telenovela politike këtu me ty. Mirë, a ka prapavi politike? Absolutisht. A kam përdorur këtë gjë, dramën tënde, artin tënd? Absolutisht. Jo. Ndoshta për të penguar namik, kjo është pikë ime. Jo, më i dashur Çani. Mirë, a është vërtet që ke qenë Berati i pari? Do projektohesh i pari në Berat? Nuk është vërtet, sepse akoma ne nuk jam bërë listat. Nuk absolutisht dhe kur gjithmonë as edhe të tjerët nuk e din, sepse se e drama, e drama e thot momentin e fundit. Jo, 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 nuk është problem. Jo, nuk është problemi se e thot e drama. Është një vend, jo s'na ka gjet as pak belaja. Është një vendimarrje politike. I të presin bam në fund. Jo, është një vendimarrje politike i dashur Çan që ka kohën e vet. Ti pse se fillon këtë emisionin në orën 8 të mesit? Jo, po nuk ka programacion. E po s'ka, atë e fillon në orën 9 kur e ke programacionin. Edhe partitë kanë programet e tyre, kanë kohën e tyre kur shpallin. Ti thua që ka një kohë për çdo gjë. Patjetër që ka një kohë, madje. Këto lafe janë, jo, lafe janë. Pikrisht, a këtë të thash? Kur është e vërtetë. Jemi në një linjë, janë dyshime. Jemi në një gjatësi vale, që janë lafe, telenovelash të kota, sepse drama është tjetër gjë dhe telenovelat e kota janë tjetër gjë, sidomos këto që të dërgojnë ty me mesazhe. Dakor. E, me gjëra fjala mesazhi jot për kishën ortodokse në Korçë, po na shikon tani namik dhe ndoshta edhe për kishën autoqefale këtu në Shqipëri, janë ullatos nëse e ndjek këtë emision. Cili do ishte kishë një mesazh për të dhënë? Jo, s'ka mas. Një mesazh duke qenë autori tekstit. Po nuk. Ose është keqardhje që shfaqja të ndërpritet. E, është ndërprer shfaqja. Me spektator në skenë, në sallë, më fal. Jo. Si jo? Jo. Jo, nuk thashë ndërprer gjatë shfaqjes. Pra, është ndërprer pas shfaqjes 5. Pas shfaqjes. Po pra, do e shikoj. Tani kjo nuk është normale apo? Jo, nuk do të, falni minutë. Unë për shembull në këtë rast kam qendrim kundër kishës. Unë personalisht, por ky është qendrimi im personal. Nuk është qendrimi i kishës ky Çani që thua ti, megjithatë. Po kisha më detyroi të mbyllë shfaqja, namik. Meqense ona mi kisha detyroi të mbyllë shfaqja. A jemi dakord? Jemi në proces Çani, mos u bëj. Ti do vish tash shikoj. Tani pse, po më fal fal. Se i ruan tani kaose. Po, siko, nuk kam marrë... Unë do vi, po të rikëthe. Nuk kam marrë unë të sulmoj... Jo, së pari ti duhet të aledzosh një. Dramën. Do të ajap të aledzosh. Po më lërë të shioj në skenë, pëse duhet të aledzoj? Jo, po, sepse ti e njëri që... Unë aledzoj më po të kështë. Ti e njëri nga e shkruara, bën skenën. E vërtet. Kështë që mund të ajap të aledzosh... Do ajap për tani? Edhe ta, kur ti iki, të t'jap një shënim. Dakor. Edhe ta lexosh. Në çështë rikthe do vi. Sepse shiko, këtu nuk ka vetëm një dramë, këtu janë katër drama. Njëra nga dramat quhet Viti i Qenit. Edhe zhvillohet në vitet 70 në një grup studentësh të vitit në vitet 70. Që s'ja bën ende në sken këto. Po, jo. Është një tjetër, është Vetvrasja e luleve. Kjo është një monodram që evokon problemin e akmarrjes në Shqipëri. Dhe kjo dram, Vetvrasja e luleve, edhe kjo është vënë në sken nga Orgocka. Dhe po ju them që kjo dram nga Orgocka, që është monodram, Orgocka ishte edhe regjisor, edhe aktori monodramës. Adem Reka i famshëm. Jo, a mirë. Adem Reka apo kur them me Dimitër Orgocka është Adem Reka i kujto. Dhe në Aragon kur amik.
që të miropafshin. Jo, jo, një sekond, jo, një sekond. Fjalë fundit. E shkon që ej, këtu bie gongu para gongut tënd, e shikon? Në rregull. Është rreth 11. Dhe Orgocka e ka luajtur këtë monodram i Dashur Qani në një festival teatror që zhvilloi në Maqedoni, ku merrin pjesë 12 teatro nga rajoni, nga Rusia, nga Greqia, nga Maqedonia, Slovenia, Gjermania, etj. Dhe u shpall autori i Europës dhe monodrama mori çmimin e parë. Pra, domethënë nuk është vetëm një dramë, këtu janë disa drama. Ja u dim talentin amik në të shkruar. Jo, nuk them se kam talent, kam pasion për të shkruar. Pasion. Talentin nuk e di sa e kam. Në amik, ke dy versione. Do kënaqesh shumë botërie edhe pak. Pas sa e pauzit do bim tani, se unë kam përgatit një intervist, që do të përqejë shumë, shumë inteligente se intervist, që ka të bëjmë me besimin. Lilianës. Për ty. Jo, jo. Nuk, darë mi sekund, ka të bëjmë me dramën. Jo. Nuk e do për shfaqin tënde? Jo. Je i sigur? Mi afton me kaqë. Ma, pse kështu, pse? Mi afton. Ra, të bëjë që kemi një pauzë tani. Ra gongu. Tani po të më lejosh të dëgjoj këngën e Lilianës. Eledio, e dëgjon tani ku këngën e Lilianës tani apo? Jo, Çani. Atëherë Çani, se do bëjmë 8 minuta pushim. Ja, po 2 minuta është kënga. Çani, kam dhënë 10 minuta më shumë. Nuk do të dëgjosh këngën e Lilianës? Dakor, këngën e Lilianës. Po do të presim 8 minuta. Ë? Do presim 8 minuta. Si 8 minuta? Do të presim 8 minuta që filloj Liliana të këndojë. Do bësh reklam? Jo. Mirë, dakor. Po 2 minuta. Ashtu është një muhabet. Jo, po se kemi do tani, tani bile duhet të kishim ikur Liliana. Atëherë jepi fjalën Lilianës. Dorisht ta presësh 8 minuta apo jo? Për Lilianën, për këngëtare e madhe, shqiptare, jo për mua. Jo, jas. Jo. Ja, do e dëgjoj se i kam disë që të Liliana. Nuk do dëgjosh tu? E Liliana, shikon, ikun. Nuk kam mundësi. Liliana, ju paralajmëroj që në fillim Liliana, ju Qani, po si avut menin, se ju bëni si ai gazetari që... Vetëm të ajo kam mundësi. Shiko, kur po vija për në emisionin tënd... Mos, jo, s'kemi ko. Më falë, kur po vija në emisionin tënd, dëgjoja Ngjelën në një televizion, nuk e di se ku. Avokatin, po. Avokatin, dhe po fliste Ngjela dhe gazetari po e pyste për të njëjtat gjëra 3 herë. I tha, o që unë, mos pyet 3 herë për të njëjtat gjëra, po kur flasë unë më dëgjo dhe mos shiko telefonin tëndë. Unë besa se... Që që edhe kur foli Liliana, ti duhet a kështë patru menën të Liliana. Qarë tha Liliana? Që tha Liliana, në amiku ka angazhime, prandaj mos i hakon kotë së kotë. E tha me ironi? Po, jo, e tha saktësisht. Se nami ka tani, më falë, ka njëri këtari që nga beson, ose i të beson që ti ka angazhime në këto orë, për vesë do veshë shumë? Pa tjetër që kam angazhime. Në këto orë? Po. Nami? Kam angazhime familjare, kam angazhime politike. Pa këtë e shë shpi, pra? Jo, ku i ditë. Ka kemi edhe mbledhe, kemi kontakte me elektoratin. A i qa, në këto orë? Po, ose më kam marrë malli për mbesën. Në këto orë? Po, se ka ardhur nga Italia. Dhe gruaja i beson gjitha këto. Pa tjetër që... Ishte në amik dogle, le dio të vinë ato, i pa parë, bravo.